Tazemi, përshëndetje. Përshëndetje, Era. Faleminderit shumë që ke pranuar ftesën dhe kongratulacion më të pas në emisionin tim Weekendi me Erën. Me kënaqësi do të përpiqesh që të përgjigjem. Të shohim tash se duhet të kthehemi në një kohë kur ka qenë koha më e mirë, kur mendja nuk ka regjistruar, por ka regjistruar vetëm shpirti. Është kënaqësi kur njeriu jeton me shpirt. Tash kur fillon me ndërhyjë mendja, që më bë për zgjedhje, kinse un po di diçka, sigurisht gjithmonë nga pak e pengon anën shpirtërore se shpirti është drita. Kështu që urdhëroni, pyetni çfarë të doni dhe çfarë të dini. Tash kthehemi tek fëmijëria jote. Tregon pak çfarë fëmijë ke qenë? Tanë të drejtën kam qenë një fëmijë në mesin e një familje të cilë, sidomos prindit e mi, gjyshrit e mi kanë qenë edhe të tjerët, por sidomos këta gjyshat dhe prindit e mi kanë qenë njerëz të cilët unë gjithmonë lutem për ta, për arsye se ata më kanë mbështet që nga fëmiria në rrugtimin e dritës së vërtetë. Prandaj unë kam qenë një fëmijë shumë i përgdhelur edhe nga ana shpirtërore, edhe nga ana fizike, por edhe nga ana e përkrahjes që unë të bëj përpjekje të nxa dijen nga dija e Zotit. Kështu që kam qenë një fëmijë në një mes familjar. Besoj se të gjithë fëmijët janë në mesin e familjes të gëzuar dhe kënaqur, por unë kam qenë fëmijë që vërtet kam qenë i përgdhelur dhe kam dashur lojën prej kur kam fillue të zhagitem në për tokë. Po, që e kështë përshkru fëmirin të ndë me pak fjallë? Fëmiri që... Shiko, është koha e fëmirisë, dhe më thanë, është koha kur është për plotë të fillojnë andrat të cilat unë menoj. Më varët gjithmonë ajo që e thasht tek prindrit, kur prindrit i kenë në nivel të duhur si edukator, dhe që të përgdhelin dhe të ofrojnë mundësin e tyre. Ato jënë gjanat të cilat ty në një farë mënyre të fusin që në gafimiria drejt për zgjedhje së misionit tënë, se në këtë botë asë një njëri nuk vjen pa një mision të caktuar. Po fatbarësia dhe fatkeqësia janë se fatkeqësia është që shpesher në shumë të në rasteve fëmijët nuk mund të hynë në misionin e ty, pra ndaj ata nuk janë të plotë, nuk janë harmoni me qenin e tyre, se gjithmonë kanë pengesa. Për dalim prej njerëzve të cilë s'kanë arritë të gjenë profesionin që ka lënë në mision, unë falënderimi Zotit dhe familjes se që nga fëmijëria kam pa ëndër këtë që jam sot. Po, nëse e kështë e këthy kohën pas, e kështë e përgjith dhe prapa aktrimin si një profesion? Shiko, unë fillimisht, unë ka qenë dasht, unë teatrën e kam dasht shumë. Që nga fëmiria dhe më thonë, në shkollën filore, unë kam qenë i organizuar në përshoqësi kultura artistike, grupet e cilat organizonin recitalet të ndryshme, drama fëmish, jo që unë kam insistu, e kam pas brenda thirrjen e cila mua ajo më ka drejtu, jo që unë kam dit, po ka dit drita ime, ana shpirtënore, dhe ajo dëshira dhe dashuria që ka qenë në mu. Dhe ajo dhe më thëmë ka tërhjek drejt këti profesionit. Dhe më thëmë që nga shkolla filore, shkollë të mesme mos përbëjmë, përdi kam qenë në shumë shuzi kulturë artistike, se atëherë nuk ka qenë akademija artë dhe këtu. Kështu që dhe më thëmë prej kohërave si në zënëse, e kam pas një ndjesi, dhe ajo që ka mua më ka ba shumë, që sot në më thanë, filloj me analizu, se në atë kohë nuk kam ditë me analizu, po e kam një vetëm atë inercionin shpirtënor, dashunin, është ajo që në atë kohë, dhe më thanë, shpeshere për cilja një aktori cili për mua, po edhe për këtë kombin shqiptar, por edhe për një pjesë madhët botës ka qenë një emër shumë i shquar dhe ai është Bekim Fehmiu i cili ka qenë ëndër për mua një ditë të bëhem si Bekim Fehmiu. Ai ka qenë si një inspirim i yt apo jo? Ka qenë inspirim vërtet. Mirë po, ai i cili ka zbuluar talentin tim që nga klasa e 5 fillore është agja im dje spast, a i ka ndru jetë në moshën 23 vjeqare në rukëtim drejt Austrisë, prej Austrisë donëtë të shkoj në Amerikë, ka qenë studenti skulpturës dhe njëkosisht juridikut, dhe a i më thotë, sa po kam dalë prej
mësimit, më takon për para një tregu të shkolla ku unë bëja mësimin në Podujev, ishte me shokët e vetë dhe më thot, ju thot shokët vetë, nipi im do të studioj aktrimin dhe do të bëhet artist. Dhe para me do tash mua me ngulitet ajo, në shpirt, jo vetëm në mendje, po në shpirt, dhe ma asnjëherë nuk kam rreshtur të njek rrugën e asaj që më tha Agjim. Dhe ajo që është më e bukura, kur kam diplomua në Fakultetin e Arteve dhe Aktrimit, kam thonë Agjit tim, Agj, unë e përmbylla vullnetin dhe ato që ti ke menduar se unë të bëhem. E kryva fakultetin bachelor, në master gjithashtu thash shkova një shkallë më të lartë. Tash kove të fundit para një 2 muaj dite e kam pas një shfaqje të cilin ne kemi punuar bashkë me Agron Gërgurin, një mikun tim, një bashkëpunëtorin tim, një shokun tim, një njeri me cilin njihemi që nga shkolla fillore dhe gjithmonë bashkarisht kujtoj që kemi qenë farkatar, si ai farkatari që i mshon hekurit për të nxjerrë tehun e rrugtimit të tij. Dhe unë mendoj që ne kemi arrit sadopak të latojmë atë tehun e shpatës drejt shpaloseve të bukurive tonë artistike. Prandaj edhe tash e kam pas azgjin tim në dramën Artistin e Tavan, i cili mori shpërblimin tash para 10 dite në festivalin ndërkombëtar të monodramës Mona Act si aktori më i mirë. Prandaj gjërat nuk janë në këtë botë rastësisht. Asgjë në këtë botë rastësisht nuk ka. Ne duhet të bëjmë kujdes që nga fëmijëria të dimë rrugtimin tonë, duhet jemi të dëgjueshëm. Fillimisht ne duhet të dëgjojmë, më pastaj vije koha kur mund të flasim. Nëse nuk dëgjojmë, çfarë mund të flasim? Janë tri shtylla të cilat janë tri shtylla të cilat du të bëjmë përpjekje fëmija, dal nga dal, të din t'i ndërtojnë që të krijojnë një harmoni në rrugtimin e tyre. Është ona fizike e cila kërkon mirëmbajtje dhe duhet ta ushqemi në mënyrë më të mirë të mundshme dhe në mënyrë më të natyrshme të mundshme. E dyta, është intelekti mendja, ku ne duhet ta ushqemi me çka? Duke lexuar, mësuar dhe studiuar me emrin e Zotit. Dhe treta është shpirti që përmban në vete qenjen e njeriu, edhe anën fizike dhe mendjen për një kohë të caktuar, dhe cili është ushqimi i botës shpirtërore. Është adhurimi ndaj krijuesit dhe falënderimi ndaj tij që na ka bërë kaq të bukur dhe kaq të dishëm dhe kaq inteligjent që të dimë të shpalosim edhe bukurinë tona, po të njohim vendin që shkelim dhe të jemi falëndërues ndaj krijuesit dhe familjes. Shumë e vërtet, po tash ti si një aktor që me të vërtet je që shumë vite pjesë e botës së artit, botës së aktrimit, tregom çfarë ndjenjë është sa herë që prapë del në skenë? Nuk është hera e parë, jo prej gazetareve ose gazetarëve të cilët më kanë bërë këtë pyetje, por sa herë kam hyrë në skenë, edhe tash kur hyj, jam përgatitur 2 muaj ditë, po e zëm për një shfaqje, që nesër të hyj në shfaqje. Po fillon shfaqja, përgatitemi, hapen perdet, fillon një tingull i cili na jep shaj se aktorët po hynë në shfaqje. Mua më duket që kur në jetën time nuk e kam shkel, qaqë që ndjej përgjithësi të madhe. Asgjë dhe më thonë nuk kryt, edhe në qovë se atë shfaqje kam lujt 100 herë, është hera e 101 që nuk është si hera e 100. Dhe më thonë njeriu, Zotin e ka krijuat mundësi që ne të zhvillohemi, dhe më thonë, pandër prej në atë që e kemi punuar dhe që punojmë, dhe më thonë të zhvillohemi dhe të ngjitemi shkall-shkall drejt dritës nurit, cilin dhe më thonë Zoti ne ka premtuar se të ta shijojmë. Shumë bukur, po nëse jeta jote do të ishte një parol, si do ta quaje? Shiko, parolat janë, kushtimisht të thamë, kanë bënë me legjenda, nuk janë ndoshta dhe reale, por nuk do thotë që nuk ekziston diçka reale mrena ëndrrës, mrena qësaj që quajmë një ëndrrë ose një prallë.
Shiko, prallat janë gjërat të cilat zakonisht prindrit tonë, sidomos në kohënat më herët, tash ndoshta pak kemi larguar nga këto rrëfime me gjyshrit dhe baballarë të cilët fëmijëve dhe t'ju kanë treguar pralla të trimërisë, historisë, kulturës, të gjërave të cilat kanë bënë me civilizimin e botës njerëzore, me dashurinë, me gjithçka që ka është njerëzore. Sikur tash është një kohë tjetër, është koha internetit, koha kur bota në një farë mënyrë është ngulfat, kushtimisht ta quajmë kuptimin e asaj se është informimi, është përmbysës dhe ne jemi të vegjël se nuk mund t'i kapim gjërat dhe hyjmë në një botë ku ndoshta edhe na i prishin ëndrat si dikur. Prandaj jeta, shiko, unë nuk është, jeta nuk është, është mashtrim, mund të mashtrohet njeriu. Po prallë është një diçka që i hap rrugë prej fëmijërisë njeriu që jetën ta shoh si një diçka të bukur, si një diçka që duhet ecim drejt të mirave të kësaj bote që na e ka kriju Zoti. Po, me të vërtetë unë kam shijuar shumë këtë intervistë, në njëjtën kohë kam mësuar shumë gjëra ndryshme prej kësaj interviste, po kisha pas dëshirë edhe një mesazh për krejt fëmijët që po ndjekin. Fillimisht fëmija, për menimin tim, unë jam tash gjysh, i kam 3 mesa dhe 3 nipa. Dhe dua t'i përshëndes. I përshëndesim shumë. Orikun, Borën, Drenin, Arisin, Hanën. A u bën gjasht? Arisin, Hanën. Dhe tash në ka ardhe dhe Zana. Edhe Zana. Uroj që fillimisht nipat e mi të jenë pranë nesh, tamam si fëmijë, dhe uroj që edhe ne të jemi prind të mirë, që të dim të jemi pranë fëmijëve tonë, se është shejtëni, për arsye se fëmija është dhuratë prej Zotit, edhe ne kemi qenë dhurata dhe jemi dhurata të prindërve tonë. Prandaj dhuratën duhet kemi kujdes ta ruajmë dhe ta mbështesim me dhuratë për jetën dhe për rrugtimin e tyre, që ata ta shijojnë këtë botë në mënyrën më të mirë të mundshme, në ëndrat e ti realizojnë dhe ëndrat e tyre ti bëjnë në realitet, duke i shijuar në mënyrën më të natyrshme të mundshme. Bashkërisht me familjen e tyre, të jenë ndriçues të botës së tyre, ta kënaqin familjen e tyre dhe të kënaqin shoqërinë dhe komunitetin, kombin e tyre, gjuhën e tyre, besimin e tyre dhe dalim me tutje të komunikojmë me gjithë botën në mënyrën më pasësore dhe më të dashur ashtu që jemi ne shqiptarët. Me të vërtet faleminderit shumë për këtë intervistë të kaq të këndshme dhe po ata kënaqësin më të pas në rubrikën Një shëtitje me Erën. Faleminderit Erën shumë, të uroj shumë sukses e shëndet dhe mos u nal në rrugtimin ton Era, vikend i bukur. Faleminderit shumë, e kurse ne do të vazhdojmë me pjesën tjetër në studio. Koha është për bisedën e fundit në studio, e me mua është një djalë i cili